Fshati Pestiak i njësisë administrative maqellare në bashkinë e Dibrës ndodhet fare pranë rrugës nacionale e Peshkopi-Tiranë. Megjithëse është një ndër fshatrat më të grumbulluar të kësaj njësie, investimet në të kanë munguar. Banorët thonë se gjithmonë ju janë premtuar investime, por askush nuk bëri asgjë sapo zgjodh me krye të pushtetit vendor apo deputeti zonës. Vendullja e tij është jo më shumë se 500 metra larg rrugës nacionale, por rruga për në fshat lë për të dëshiruar. Banorët thonë gjithashtu se në fshat mungon ujë i pishëm, ndërsa ujërat e zeza rrjedhin lirshëm përpara banesave. Në rrugën kryesore njëherë kemi pa asfalt, është sop-sop. Edhe ujërat e zeza janë ashtu. Këtë në katon janë në përmjës katonit. Po, gjithë ujërat janë përmes rrugëve shkojnë. Probleme, si gjithë qërët. Ne s'kemi as 500 metrë rrugë për rrugës kryesore, po rrugë është pa asfalt. Një gabinë elektrike kanë ngelë që vetëm për gabinë shtilët e ata jenë shtru. Re gabina që jenë prove. Isha re kotë gabina që. Në një kohë kur jenë vo shtilët e jenë vo gjënët. Dhe për votime bëhat një po, për festim votime, të kënesh. Po, kanë. Pasat herës kanë bo një gjopë. Pa dhe kasat dush, për kusht i buon se. Rruga pa asfalto, pa vo gjënë që si eshe, as një kilometre s'ka. Kam për në to, për s'ka arke ku s'ka bo gjënë ku. Gjithë në përëqësit në rrugë kresore jenë. As rrugë dhe s'ka. Probleme për shatë sa dush. As ka në rezime s'ka as kur gjënë. Po rruga? As rrugë. Ne kam për përëpër të nga bo. As këshin, as kur gjënë. Para një 4 vjeqë. Para që të bojnë motive tjera. Ki dhe patet si ka i sëjë të shtaj. Dua bojnë si bojnë. I një këtë që s'ka. Për nuk e të gjithë ashtu. Për më tonë si ka bojnë që. As mija zeta, as kur gjënë. Shati maj për metën, ma më mrapa që i është, në zonë më shtëta. Ku mbushti ujtë mi? Këto vë pikë, këto vë pikë. E dhanë të samarit gjopë të kuajtën e ne pima të. Banorët shpresojnë që në fshatin e tyre që përbëhet prej më shumë se 200 banorësh, pushteti vendor apo ai qendror të kujtojnë një ditë dhe të bëjnë investimet e nevojshme.